Lëvizja e drejtnjësisë administrative u ngre një prej zonave më të thella malore në bashkinë Lezhë nuk do të jetë më problem. Segmenti rrugor nga Kreshta deri në njësinë administrative me gjatësi 6 kilometra, por rihabilitohet dhe do të asfaltohet. Punimet në këtë segment rrugor mjaft të rëndësishëm për këtë zonë u inspektuan nga kryebashkiaku i Lezhës Pierin Dreu, sipas të cilit me përmirësimin e infrastrukturës rriten mundësitë për investime dhe do të marrë zhvillim turizmi. Po është rrugë për 6 kilometrash që ka pas ngel kështu si pjesë pa borë. Tashmë siç e shikoni është në punim dhe së shpejti do të bëhet. Kuptohet nuk ka ngut për ta kondicionuar me datë zgjedhëshe me këto, por ajo që ju kërkova është cilësia. Kjo zonë duke qenë se ka pas qenë zonë izoluar, tashmë kuptohet se me resurset e veta bëhet më aksesueshme, më rriten mundësitë për investime, për ta zhvilluar si zonë dhe për të rikthyer shumë vetë që janë kanë ikë nga këtu, por që kanë nevojë të vinë këtu edhe nga jashtë edhe nga Lezhë. Duke të hedhim sytë edhe nga turizmi malor. Në fakt edhe kjo zonë është një zonë e jashtëzakonshme për një turizëm malor ku agroturizmi, bujtinat mund të zhvillohen shumë mirë, sepse ka shumë resurse dhe modelet janë, besoj se kjo zonë do të zhvillohet me ritme shumë shpejta, sepse edhe interesi është tregu nga shumë biznese të vendali dhe të tjerë për zhvillimin e mëtejshme të zonës. Kjo rrugë është një premtim i mbajtur dhe e gjitha meritë është e kryebashkiakut Pierin Dreu, shpreh deputeti i Partisë Socialiste Eduard Ndreca. Pasi studuan gjitha tërezat bashkë me kryeministrin, me kryetarin dhe kryefjala kërkesës kryetarit ka qenë gjithmonë rruga Ngreve. Kur ne kemi qenë fushat këtu, gjithë zona, një zani ka thënë që nëse na vjen rruga, për ne është bën gjithçka. Pa tjetër kërkesat smarojnë. Por rruga erdi dhe, po jo them, shpirt një ishte si djali kësaj zone, si vlaj juje, si doni mere një ju, rruga këtu është merit ekskluzive e Pierin Dreu. Me këmgullje të madhe, jo letë, me këmgullje të madhe e ka sjellë rrugën këtu. Në disa tëreza kafe me kryeministrin, derisa në një rast të funit, kryeministri tha, fjala funit, kërkesa e kryetarit do t'jetë rruga Ngreve. Sepse kryetari e din nevojën e kësaj zone, e ka prek këtë zonë, e ka pa hallin e kësaj zone dhe e ka kërku natyrshëm, jo politikisht, natyrshëm, ka kërku këtë rrugë. Rehabilitimi i rrugës është pritur mjaft mirë nga banorët, të cilët thonë se kanë nisur të rikthehen dhe të investojnë në vendlindje. Rruga shumë mirë. I lungëshin kratë këtë e bashkisë, e përshtesim për punën që ka bënë dhe falenderojmë shumë. Zona do zhvillohet dhe shumë po fillojnë njerëzit të lëvizin që të vinë dalin këthen manë. Kjo ka rruga që shumë e nevojshme. Falenderojmë herë, kryetoria e bashkisë se na ka me gjithë deputetin, se na ka kërju mundësimin apru këtë asfalt, sepse është një investim tepër serioz, tepër i domosdoshëm për këtë komunitet. Sa nevojshme ka qenë kjo rrugë? E nevojshme rruga shumë, sepse tu a zonë shumë e mirë. Po njerëz da kanë praktisë, a kupton? Besoj se do kthehen. Besoj se do kthehen edhe shumë shpejt. Ky segment rrugor është investimi i qeverisë shqiptare me vlerë 2.5 milion euro dhe do të përfundojë brenda muajit qershor të këtij viti. Projekti parashikon ndërtimin e veprave të artit, kanaleve kulluese dhe rehabilitimin e plotë të qendrës në Ungrejt.